për herë të parë pas 25 vitesh në skenën e Pallatit të Kulturës në Lezhë u ngjit në skenë një komedi. Aktorët në skenë ishin të rinj dhe amator, por arritën që mesazhet e komedisë të gjithë me huqe të Laurent Baffi t'i përcjellin të forta për publikun. Suksesi i herës së parë thonë se nuk i ka dehur, por u ka rritur përgjegjësinë që t'i rikthejnë sërish në skenë me një tjetër shfaqje, duke i dhënë kështu larmi jetës së vakët kulturore në Lezhë. Që një sallë plot është një emocion jashtëzakonshëm. Dhe kjo gjë besoj se na ka motivuar jashtëzakonisht që ne të sillim dhe vepra teatrale të tjera. Qoftë komedi, qoftë dramë, por unë më shumë jam që të jepen komedi më shumë sepse Shqipëria ka nevojë shumë të qeshis. Dhe në shfaqjen e rrallës besojmë që prapë do të mbushet salla plot. Shpresojmë të shkojmë dhe në skenat të qyteteve të tjera. Për mua ishte një nga momentet më të bukura të vërtetën, sepse nuk e prisja që dilim edhe ne kaq mirë, po ja kemi arrit. Të pranishmit në sallë e cilësuan një surprizë, shfaqen dhe kërkuan më shumë. Është një kënaqësi e madhe sepse për herë më 30 vjet po shoh sallën plot me prej teatrit. U mrekullova në fakt kur pa shfaqen sepse ishte diçka e papritur. Nuk prisja të ishin kaq wow. Spektatori lezhian konsideroi vështirë për zhanerat të tilla, por të rinjt u provuan të kundërtën. Me këtë përgjegjësi, trupa amatore e Lezhës ka nisur tashmë përgatitjet për shfaqjen e radhës, e cila po ashtu do të jetë komedi.